Rikthehet Liga Superiore me ndeshjet e javës së parë të fazës së dytë, ku që në start nuk munguan polemikat dhe hijet e dyshimit për manipulim të rezultateve, ku më të përfolura ishin sfidat flamurtari Teuta dhe Laçi Partizani. Gjithsesi, sa i takon rezultateve teknike, kjo javë e parë nuk solli asnjë rezultat të papritur, ku me përjashtim të Partizanit që u ndal në Laç në një barazim 1-1, tre skuadrat e tjera kryesuese arritën të marrin fitoret e radhës. Kështu Tirana fitoi pastër 2-0 ndaj Apolonis, takim ky i luajtur në Nikodovana të Durrësit për shkak të rikonstruksionit të dy stadiumeve të Tiranës. Skënderbeu, kampion në fuqi, fitoi thellësisht 4-1 në Elbasan Arena ndaj Elbasanit Vendas, duke thelluar akoma më tej krizën e këtij ekipi që mbyll dhe tabelën e klasifikimit. Një tjetër fitore regjistruar në transfert është dhe ajo e Kuksit, kryesues aktual i këtij kampionati, që arriti të mund 2-1 në Loro Boriçi të Shkodrës Vllaznin Vendase. Ndërkohë sa i përket sfidës së Vlorës, aq të përfolur në shtyp për tolerim të dursakëve, flamurtari Vendas fitoi 2-1 ndaj Teutës. Pas rezultateve regjistruar në javën e parë të fazës së dytë, Superligën vazhdon ta kryesoj Kuksi i vetëm me 41 pikë, i ndjekur nga Skënderbeu me vetëm 2 pikë më pak në kuotën e 39 pikëve. Tirana ka përcjell Partizanin në renditje, duke u ngjitur në vend të tretë me 38 pikë, ndërkohë Partizani zbreti katërti me 37 pikë. Ndërkohë në pozicionet e ulta të tabelës asgjë nuk ka ndryshuar, ku Apolonia dhe Elbasani mbyllin renditjen në pozita të barabarta me nga 9 pikë secila.